Presidenti I Shqipërisë Ilir Meta tha sot se mbledhja e gjobave nga OSHE, kompania monopol në furnizimin me energji elektrike, po kërcënon të lërë qindra familje pa energji elektrike në prag të dimrit, sepse gjoba për maskën është kushtëzuar me pagesën e energjisë elektrike të konsumuar. Zoti Meta tha se kjo maskë shkelapur liritë të drejtat njerëzore dhe e shndron OSHE në një instrument policor që ekzekuton gjobat pa ligjshme. Presidenti Meta I bëri thirrje qeverisë dhe kuvendit që të rishqyrtojnë këtë akt normativ dhe gjejnë mjete të tjera për të zbatuar rregullat e pandemisë. Nuk është zgjidhje t'i lësh njerëzit pa drita. Nuk është zgjidhje që në fund të muajit, kur mos të kenë mundësi të paguajnë dot dy herë gjobat e përfshira në faturën e OSHE-s, t'u apresësh dritat dhe t'i shantazhosh me burg qytetarët. Çdo ndodh me familjet që në situatë tepër të vështirë ekonomike do mbi faturohen me shumat e gjobave dhe në fund të muajit do jenë në pamundësi për të paguar, do shkoj OSHE të prez dritat. OSHE ka për mision të furnizoj me energji elektrike në mënyrë të pandërprerë. Problemi tjetër që zuri vend kryesor në konferencën e sotme të Presidentit të Republikës së Shqipërisë ishin ndryshimet e fundit Kodit Zgjedhor nga ana e parlamentit. Pikpyetjet e shumta mbi fatin e zgjedhjeve të ardhshme janë problemi më I madh që ka Shqipëria aktualisht, si dhe ndryshimet e njashme të rregullave zgjedhore nga majoranca, tha zoti Meta, sepse kjo lidhet ngushtë me dëmtimet e rënda të institucioneve demokratike dhe shkeljen e të drejtave njerëzore për të cilat Bashkimi Evropian nuk do ta falë Tiranën zyrtare. Ngjese legjitimitetit kësaj qeverie të dalë nga zgjedhjet e fundit të standardeve të dosjeve të Shijakut edhe të Dibrës, ka bërë që të kemi kaq shumë kushte për vitet të tëra, ndërkohë shkelja brutale e marrëveshjes 5 qershorit është një penalizim absolut për të ardhmen evropiane të vendit dhe një provokim I rëndë I paqes sociale dhe I stabilitetit në vend. Qeveria vendosi një javë më parë mbajtjen e maskave me detyrim në mjediset e hapura publike në përpjekje për të frenuar përhapjen e virusit COVID-19, ndërsa infeksionet pushtohen me shpejtësi. Nga ana tjetër, kryeministri Rama ka deklaruar se shumica socialiste do të rimiratojë menjëherë ndryshimet e kodit zgjedhor sapo presidenti I kthej pas ato. Reforma zgjedhore është tema kryesore e qargjeve politike shqiptare gjatë këtij viti të pandemisë. Këshilli politik e vetmja tryezë ku shumica takoi me opozitën, duket se ka dalë jashtë funksionit me ndryshimet e fundit kodit zgjedhor, ku shumica I mbylli me forcën e kartonave gjithë debatet për reformën zgjedhore, me gjithë thirrjet e faktorit ndërkombëtar për gjithë përfshirje dhe mirëkuptim mes palëve. Për zërin e Amerikës, Ilir Meta, Tiranë.